U aksidentua me Vespa ndron jetë në moshën 45 vjeç, operatori e misioneve investigative në Shqipëri. Ka ndruar jetë në moshën 45 vjeç, operatori i njohur i emisioneve investigative në Shqipëri. Gert Hoxha humbi jetën në një aksident tragjik me motorin e tij Vespa. Përveç se operator, Gert Hoxha ka qenë i apasionuar pas Vespas dhe themelues i Vespa Club Tirana. Prej më shumë se 20 viteve ai ka punuar në media, kryesisht në formatet investigative në televizione të ndryshme. Mjeshtër i kameras, i këmbgulljes e pasionit në çdo gjë që bënte, Gerti do të mbetet në zemrat e atyre që e deshën dhe memorien e atyre që e njohën. Stafi i emisionit Stop i shpreh ngushëllimet më të thella familjarëve të Gertit dhe i gjendet pranë në këtë humbje të pazëvendësueshme. Gert shijo parajsën siç thithe, çdo grimc të jetës thuhet në një postim të emisionit Stop në Instagram.